Saranda është kthyer në një kantier ndërtimi thuajse në të gjithë rrugët dhe sheshet kryesore të qytetit. Dhe kjo situatë në një kohë kur sezoni ka filluar edhe pse ceremonia zyrtare nuk është bërë, duket se ka krijuar problematikat e para me turistët vendas dhe të huaj që hasë në qytet. Për të mos folur për gjendjen e trafikut rrugor apo parkimin. Saranda është kthyer në një kantier ndërtimi. Punimet të cilat do të ndërpriten gjatë verës, pritet të krijojnë në qytet kaos dhe trafik, ndërkohë që pushuesit do të kenë një shqetësim më shumë në qytetin e promovuar si elita e turizmit shqiptar. Kjo është hera e parë që vinë në Sarand. Nuk e di se si do të ndikojë kjo situatë në muajin ngusht, kur të ketë më shumë turist. Por nuk është e këndshme të hasësh një pamje të tillë. Rrugët që të çojnë tek porti janë në ndërtim dhe nuk është shumë mirë. Kjo nuk është mirë. Punët duhej të kishin përfunduar. Nuk di nëse do të përfundojnë sa të vi vera, por do të ishte mirë që të kishin përfunduar. Could be better. Mira është më shpejt ta kishin bërë. Dhe pengo. Po, çfarë të themi neve tani, të korrigjojmë neve shtetin se si bën. Kjo problematikë është shqetësim edhe për bizneset e Sarandës, të cilët shpresojnë që punimet të ndërpriten dhe të rifillojnë pas sezonit të lartë. Punimet, base për pak ditë duhet të ndërpriten, sepse njerëzit janë prezent. Kemi kontaktuar me bashkinë e Sarandës, kemi kontaktuar edhe me punojës të Ministrisë Turizmit, dhe ata janë të mendimit që duhet të ndalojnë punimet. Shpresojmë që mos të ketë problematik për trafiku. Me sa duket, këtë skem pritet të zbatoj edhe bashkia për të ndihmuar sezonin veror. Puna vazhdohet me një intensitet të lartë, me orë të zgjatura, me numër të lartë punëtorësh, edhe ne besojmë që shumë shpejt, deri në përfundim të muajit edhe para çeljes së zyrtare të sezonit, do të kemi përfunduar me pjesën më të madhe të punimeve, ndërsa një pjesë e vogël e tyre që influencojnë edhe eksamilin brenda javës së parë të qershorit do të kenë përfunduar. Saranda këtë sezon pret një numër akoma më të lartë turistësh krahasuar me vitin e kaluar. Dhe ky fluks duket se ka nevojë për një administrim akoma më të mirë nga ana e pushtetit lokal, për të mos zgjënjur ata që do të vinë për herë të parë në këtë qytet, simbol të turizmit bregdetar shqiptar.